por do të duhet të kishte diskutim përmbajtësor dhe duhet të kishte rezonim të mirë fillë mbi atë se kush është partia e parë, kush është partia e dytë. Por po them bazë praktikës mbi atë që vendoset një kërkesë, pastaj ndryshon ajo kërkesë dhe vjen tjetra dhe tjetra. Dhe tash jemi në pozitën e tretë, cilën del LDK-ja edhe diskuton edhe thotë që nëse s'plotësohet kjo nuk ka marrëveshje. Domethënë, është jo serioze që të mlidhet kuvendi edhe një herë për të zgjidhur një kryeparlamentar tjetër.